Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka komentuar vizitën e presidentes së Kosovës Josh Osmani në Akademinë Ushtarake Amerikane West Point. Ai ka thënë se kjo për serbët nuk është diçka e këndshme. E keni parë djevë Josh Osmani në West Point teksa ushtarët amerikanë i thrisnin Kosova, Kosova, Kosova. Gjë që nuk është shumë e këndshme për ne serbët ta shikojmë, po mirë jemi mësuar me shumë gjëra të tilla. Vetëm jeni të qetë dhe të durueshëm. Duke folur për pjesëtarët e forcës sigurisë së Kosovës, Vučić thotë se ata nuk i trajtojnë vetëm SBA-t, por edhe anglezët dhe turqit. Kanë personel të trajnuar mirë, nuk ka dyshim, i dim numrat e sakta, nuk do doja të flas për këtë tani. Nuk është diçka që mund ta kërcënojë ushtrinë serbe, por nuk ka dyshim se mund të kërcënojë mbijetesën e serbëve në Kosovë, tha ai. Prezidenti Osmani po qëndron në New York ku po zhvillon punimet e asambleja e përgjithshme OKB-s. Përfaqësuesit e Kosovës tradicionalisht në ngjarje mundojnë ta shfrytëzojnë për kontakte me shtete të ndryshme, përfshirë ato që se kanë njohur Kosovën. Gjatë qëndrimit të Osmanit në West Point, ushtarakët amerikan kanë intonuar himnin e Kosovës, ndërsa ajo kadetëve u është drejtuar me një fjalë. Një ditë e paharruar në West Point, Akademinë Ushtarake ku gjeneratat të raliderës ushtarake amerikane nga Kosova janë anërarsimuar për të shërbyer në integritet, vetmohim dhe sakrificë. Ish zëdhënësi i NATO-s gjatë luftës të Kosovës, Jamie Shea, ka komentuar situatën politike në vend dhe raportet aktuale mes Kosovës dhe Bashkimit Evropian, dirëse kryeministri Albin Kurti qëndroi në Bruksel këtë javë. Ai tha se Kurti ndoqi që këshillën e BE-s për të mos u hapur urën e hibrit për çarkullim të veturave dhe thotë që pasi u dhëheqja e re e bllokut të vjet në vend, masa ndëshkuese ndaj Kosovës mund të hiqen këtë vjeshtë. Këtu ai e lidhje dhe me rifillimin e dialogut Kosovë-Serbi në Bruksel. Kryeministri Kurti në Bruksel këtë javë, që sigurisht mund të lobojë që masat të BE-s të hiqen. Ai ka ndjekur këshillën e BE-s për të mos rihapur urën e Mitrovicës për trafik. Por leadershipi i ri i BE-s nuk ka marrë ende detyrën pas zgjedhjeve të parlamentit të BE-s qershorin e kaluar. Komisioni i ri u emërua vetëm sot. Dialogu Beograd-Prishtinë duhet të rifillojë së shpejti, kështu që pres që masat e BE-s kundër Kosovës të hiqen. Kështu që pres që masat e BE-s kundër Kosovës të hiqen këtë vjeshtë, me kusht që të ketë një periudhë qetësie në veri dhe që Prishtina të bëjë përpjekje për të reintegruar serbët në polici, gjyqësor dhe administratën lokale. Vučić ka bërë thirrje që kjo do të ndodhë dhe do të jetë një provë që të punojë në mënyrë konstruktive për të ndihmuar në zbatimin e saj, tha ai për mediumin publik. Para 3 ditëve kryeministri Kurti u dhëtoi drejt Brukselit për të marrë pjesë në një drek pune të shtruar nga presidenti i Komisionit Evropian për 6 liderët e Ballkanit Perëndimor, e që tem kyç që kishte planin e rritjes që ka hartuar BE për rajonin. Analisti politik Recep Alezi ka folur për zgjedhjet nacionale, të cilat do të mbahen më nën shkurt në Kosovë. Ai thotë se nëse analizojnë rrjedhat aktuale politike në Kosovë, në prizmin dhe atmosferën e krijuar pas shpalljes së datës së zgjedhjeve të rregullta parlamentare në Kosovë nga ana e presidentes Vjosa Osmani, të cilat do të mbahen më nën shkurt 2025, vërehet qartë se partitë politike garuese në zgjedhjet e ardhshme tani më i kanë filluar përgatitjet zgjedhore, duke shfaqur në opinion në orientimet e tyre garuese, pra se me çfarë programesh do hyjnë në garën zgjedhore, duke filluar kështu fushatën zgjedhore në forma të ndryshme përmes medjave. Analisti teksa flet se sa mund të ndikojë ftoja raporteve midis presidentes Osmani dhe kryeministit Kurti në rrjedhën e fushatës zgjedhore, si dhe në vetë rezultatin zgjedhor, mendon se ende është herë të jepen parashikime reale. Sipas tij, një gjë është shumë e sigurt, se në Kosovë asnjëherë më nuk do të ketë një mobilizim dhe atmosferë mobilizuese zgjedhore, siç ishte kur u bë bashkë Vjosa Osmani dhe Albin Kurti në zgjedhjet e 14 shkurtit 2021, kur hynë bashkë në garën zgjedhore, ku siç dihet i fituan zgjedhjet me mbi 50% të votave të elektoratit. Ndërsa tani të ndarë dhe të larguar nga njëri tjetri dhe me raportet të acaruara, gara zgjedhore për LVV-n dhe Albin Kurtin do të jetë shumë e vështirë pa Vjosa Osmanin. Ministri i Punëve të Brendshme të Serbisë, Ivica Dačić, ka pretenduar të dielën se përveç Rusisë dhe Kinës, për herë të parë ka ndodhur që edhe Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian t'i japin mbështetje presidentit serb Aleksandar Vučić, posaçërisht rreth ashtu quajtorave masa, që Serbia e ka parashtruar në mënyrë teatrale javën e kaluar rreth Kosovës. Tani situata ka ndryshuar. Çdo gjë thon vendet perëndimore, në fakt janë përsëritje deklaratave të Vučić. Për herë të parë ndodhi që Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian, Rusia dhe Kina të mbështesin masat e Vučićit për Kosovën, ka deklaruar ministri serb, ashtu sikur se është cituar dhe transmetuar nga portali në gjuhën serbe Kosova Online gjatë ditës. Kërkesat e Vučićit ndër të tjera përfshin shpallën dhe mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe demokratike në veriun e Kosovës, të banuar kryesisht me shumicë serbe dhe kthimin e serbëve në drejtorinë rajonale të policisë së Kosovës për rajonin e veriut. Përfshirë kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serb
në funksionet e tyre, nga të cilat janë larguar në fund të vitit 2022. Bashkimi Evropian e ka cilësuar pozitive thirrjen e presidentit të Serbisë për integrimin e serbëve në të gjitha institucionet e Kosovës, ndërsa Shtetet e Bashkuara kanë bërë thirrje që Kosova dhe Serbia të vazhdojnë dialogun për normalizimin e marrëdhënieve dhe të përmbahen nga retorika nxitëse. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se për të ishte një nder dhe kënaqësi të mbante fjalimin kryesor në ceremoninë e diplomimit programi Master, Dega të drejtat e njeriut dhe demokratizim, në Universitetin Global Campus of Human Rights, në qytetin e mrekullueshëm të Venecias. Në një postim në platformën X, Kurti ka theksuar se në fjalimin e tij e përmendi se ky fund i vitit akademik përfshin dy momente historike, 75 vjetorin e miratimit të deklaratës universale për të drejtat e njeriut, dhe hera 20 që studentët e programit tema vizituan Kosovën për të mësuar nga dora e parë për përparimin e vendit tonë që nga çlirimi në vitin 1999. Siç u thash të diplomuarve, këto momente historike nuk janë të palidhura. Ashtu si deklarata universale të drejtave të njeriut simbolizonte triumfin përfundimtar të shpirtit njerëzor mbi të këshiet e tmerrshme të kryera gjatë luftës së dytë botërore dhe Holokaustit. Po ashtu edhe Republika e Kosovës përfaqëson kulminacionin e një udhëtimi të jashtëzakonshëm, nga thellësitë e represionit, apartheidit dhe gjinocidit në atë që jemi bërë tani, një fener demokracisë dhe të drejtave të njeriut në Ballkanin Perëndimor dhe më gjerë. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha sonte në New York se paqja është më e rëndësishme se çdo gjë sot, por se shtetet e mëdha shkelin brutalisht ligjit të OKP-s dhe paqen me shumë hipokrizi, ndërsa e drejta ndërkombëtare publike vlen vetëm për vendet e vogla. E drejta ndërkombëtare publike vlen për të vegjlit dhe të dobtit, dhe vetëm në rastet kur ata nuk sulmohen nga të mëdhenjt. Kur bëhet fjalë për vendet e mëdha, është e pabesueshme se sa gënjeshtra dhe hipokrizi shkelin brutalisht ligjit dhe paqen e OKP-s, tha Vučić në fjalimin e tij në samitin për të ardhmen, i cili paraprin debateve të asambleas së përgjithshme të OKP-s. Ai tha se sot paqja është më e rëndësishme se çdo gjë, por askush nuk e sheh atë si vlerë të madhe. Por vetëm vendet e mëdha justifikojnë gjithçka me histori për një paqe të drejtë, që do të thotë se fitojnë dhe tjetra, jo vetëm humbet, por shkatërrohet plotësisht. Të gjithë do të thirrën në të drejtën kombëtare, kur është në favor të tyre dhe harrojnë gjithçka që kanë bërë sot. Dhe këtë do t'u kujtojnë shtetet e tjera të mëdha, të cilat do t'i harrojnë keqbërjet e tyre, por do të vënë në dukje shkeljen e së drejtës ndërkombëtare nga të parët, tha presidenti i Serbisë. Ai tha se Serbia përkra planin e sekretarit të përgjithshëm të OKP-s dhe paktin për të ardhmen, edhe pse dëshiron të shohë më shumë kompromise dhe më shumë mirëkuptim mes vendeve të mëdha dhe të vogla.